Pak muaj ndajnë nga çelja e sezonit të ri turistik detar në Durrës. Këtë vit parashikohet që të ketë më shumë pushues që do të zgjedhin të pushojnë në bregdetin e Durrësit. Edhe pranë portit të Durrësit, parashikohet që më shumë jetë turistike detare të ankorohen në brigjet e portit më të madh në vend. Vetë autoriteti portual bëme dije se vazhdojnë përgatitjet e sezonit turistik veror, ku shumë të rëndësishme vlerësohen stacionet e ankorimit për mjetet lundruese me qëllime turistike dhe argëtimi, si mas thelbësore për sigurinë det. Çdo mjet detar duhet të ketë përcaktuar koridorin e lëvizjes dhe vendin e ankorimit, ndërsa aplikimet për menaxhimin e përkohshëm të stacioneve të ankorimit për çdo bashki janë hapur sipas një procedure të koordinuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit.